Si ndihesh në mbrëmjen tënde të maturës sonte? Nuk më godzu me eksperimentu shumë me veshën teme, se gjithmonë kom pas frikë prej paragjykimeve dhe prej fjalëve tjerëve që kanë me thonë. Kështu që ju më konë me një kostum thjesht, klasik, ju diçka ekstravagant ose diçka wow. Edhe i kom përdor pasqyret që çdo person që hedh fjalë për mbi mu, le ta shikojnë vetën pasqyret e mia, pastaj le të dëbërtojnë të unë. Marim pikët! Si që shihni, na është bashkuar sërish edhe Kleopatra, mirë se erdhe dashur. Shpresoj që ti je shqetësuar. Ja më mirë tani. Okej. Okay. Ingrid, po tani po nis me ty sepse ke një dysh, dhe është i vetmi dysh ndër shumë lërsime të mira që kemi. E bëre shumë mirë që nisë me mund parin. Unë desha t'ja them Gjoik si që të pjesa backstage-it. Atje të kamra duhet thush Ingrid Farnderit që ke frimzu generata. Ky modeli flokve, kam për syve që... Pritër që të wow. Po flasë okay. Për modeli flokës, po flasë për veshë. Po, modeli flokve mund tjetë botë paktën shumë interesant. Paktë mbi 10-15 raste nga unë dhe është prezentu dhe te Style Star i foto ime modelin e flokve. Kështu që kam për shtypjen, kam për shtypjen nga Argju konja 2-3 minuta Instagram ke pa modelin e flokve dhe ke jetë. Në qëse do të adhe telefonit të shi është, është e njëjta foto i njëjti imi tim. Okay. Spot të kërkonja si gjo, thjesht po të them të kamerë të thush falinderit, okay. Kaq. Jo, asë njëherë nuk thëmë falinderit, se kë nuk është stelioti që e ke zbulu te ose diçka. Më le ta mbaroj, unë pasaj... Kush e soli si stil? Jo, këtë për flokë që pëtu. Kush e soli si stil? Për flokë, për që me të falinderit unë ty? Unë po flasë për flokë, unë të shi nuk po flasë për veshën, veshën ashtë kalova farës. Që X, vërtet e ke kopjuar nga Ingridi? Jo, po thetë, rëthuj para kamerave le të më falinderon mu që është inspiru nga onë. Edhe plus që e para punës nuk është ideja jo dhe personi që ta ka bo, këto model flokë që ka bo të unë para dhe ka bo të ty. Mirë, Ingrid, ti vetëm për modelin e flokë dhe i vendos dysh që X-it? A mund të flasë vetëm një moment? Po. Dhe me thonë, në puntatën e parë, kur ka hyja Ingridi, pas puntatës, këna pas një bashkë bisedim, unë Ingridi dhe Arsenida, cila fatë këtësish nuk është këto, edhe i kumë të regu me foto, i kumë të regu edhe Kleopatrës, i kumë thonë, në tardme nuk e din cilën epizod, po kumë i ndryshu flëk, kumë i bob janë, edhe kumë e lujt me ngjyra që mi përshtat me veshje. Tani ti po bësh gjelozi Ingridi, se edhe që iksi po eksperimenton me flokët. Dhe nuk je ti më i veçantë në këtë pikë. Mund vjen mirë, mund vjen mirë që shoh që gjenerata po. Ty të vjen mirë, po ti po ly pa falënderime për ose ti po thuaj që po inspirohesh te kon. A në fakt ti je inspiruar te kon tjetër? Kë model i flokëve që ti po thuaj që jam inspiruar pe ti, kë nuk është Kleopatra po? Kto e kena po gjithë këto. Kleopatra, dëgjojm Kleopatra, ju lutem. Kjo foto Instagram ta nxjerr ka të paktën mbi 20 postime që është bot. Paktën e ndryshoi më vëlla, pse ke një njësoj si. Atë sikë po po Kleopatra. Ingridi akuzon që X, dëgjojmë Kleopatrën. Nuk ka asë gjithë madhë. Qo X, lutem vesh një moment. Ingridi akuzon që X, që të fame në gjuëshëmë. Një se ka më të diçka. Kleopatra, ne mbyllim me ty. Ingridi akuzon që X për flokët, ti thot ke kopjuar nga unë, dërkoj që dje me Ingridi një thashë t'i bëj flokët të rëzë dhe i bëri flokët të rëzë sot. Me mu e kisha. Po, ajë thamë tu. Një sekundë që një sekundë... Po, kalem të kjuria. Po, një sekundë që një sekundë... Nuk e kapa mua beti si isha këtu. Këtu nuk ishe. Unë flokë të rozë i kisha menu para se të vi këtu. Pa, ata thashu që do t'i bi flokë të rozë. Si, ma the ti që të bëj rozë. Momenti që the rozë, oke, thashu unë do i bëj rozë, ta thash para. Edhe ti ndryshove meje, për mu bëtë që du shë ndash rozë. Nëjse, kish a komentet qarta, mbi veshjen, e ju vesh për thuj që të eke bi kopo. Do të në gjenë e kram direkt. Për flok e ke hiq 3 pik e ke hiq për flok. Gabin qik e qik. Atër unë e për hiq 3 pik. Po mi më pranohë që e kopi 5 më vla. E kopi 5 më burë. Personi që ti ka bo flok, ty normalisht ka marrë foto nga ty e ka kalu. Jo, s'ka shantë. Mu ka dy gjona. E para punës feel proud. Se por shof modelin tim këtu në Style Star.
Edhe e dyta nuk më vjen mirë se po më kopjon. E mbyllim të diskutim çuna. Më vjen shumë keq që ti e shpile se dikush i ka qit shumë më herët. QX mos i kthekurizin juris. Ka ndalë më vla, ka ndalë. Jonida. Ka tre javë që të njofu. Jonida, dy djem që zihem për një model flokësh. Nuk ka lezet varë njërë një situatë e tilë se s'ka më bukur se sa t'inspirosh shokët edhe njerëzit. Kështu që ti marrën konsiderat nëse mendon që ai është frymzuar nga ti, në vend t'i thuash ti faleminderit, kërkon që të falenderoj ty ai. Uaj, unë se kuptoj dot. Nuk e kuptoj dot këtë. Gjithsesi, unë mendoj që ideja është që këtu nuk i pranojnë gjonat, devijojnë. Ky është problemi. Dhe çfarë do të nxjerrësh ti me këtë gjë në fakt? Si ka do të nxjerrësh? Unë çka kisha për nxjerrë nxorët, çka kisha për thonë thash, kështu që Jonida. Gjithsesi. Si të duket QX-i? Veshja, kostumi. Kostumi më pëlqen shumë, më pëlqejnë të gjitha detajet. Okej, okay, Lady Gaga, varianti mashkull, mund të them. Mua nuk më pëlqejnë flokët. Ti jam sinqert, me këtë look je maksimalisht mund të them i plotësuar në veshjen tënde, s'ke nevojë edhe për këtë stilin leopardato tek flokët. 3. Miranda. Më pëlqejnë shumë detajet. Çdo ti doja këtu te pjesa e jakës, poshtë jakës, por ajo pjesa e gjithë xhaketës dhe pjesa mbrapa më ka hequr trurin. Thank you. Niko. Këto që të kesh kopjuar, flokët janë, mendoj, për të gjithë, universal. Kam parë një set fotografik me George Clooney në më duket se ka qenë te revista W, i tëri me polka dot. Mund ta kishte dhaj i flokët kështu, po si kishte. Për mua sot je okay, hot like fire. Po s'di tani. Se si më duket që po e jap të pivë. Geli, komenti fundit. I që syzët, se sa i hoqe, i që... Okay. Po pra, dhe, po të ato syzët... Dhe gjyra jote. E shikojva pa ato syzët, edhe pa syzët mund ishe shumë mirë oke, okay, se flokët janë shumë oke okay, edhe kështu, pa syzët. I duan të gjithë syzët, i duan. Tani pas qyrat unë po mendoja edhe faktikisht edhe pjesën skenike, edhe të mbrëmjet maturës që janë po syzët e ersirë me ato dritat që reflektojnë e tjerë, kështu që mirë je me pas qyrat. Me dhe është diçka ndryshe dhe po të futesh aty në moment në mbrëmjet maturës dhe nuk je me kostum tipik si mund tjenë gjithë meshkujt e tjerë, po me këto pasqyrat është okay. Mund pëlqem, po zjatëm shumë, po jap dhe unë 4 edhe. QX, e mbyllim? Më falë që në përva. Po ta kishe bërë dhe ato pullat e zeza me pasqyr. Jo pasqyr, really pasqyr, se ti e di se çfarë duhet vërë, se ti e njësh në atë gjë. Okay. Jemi në rregull? Po. Love you. Tip disco ball.